Sa ndikoj të te mesazhi që e morre nga babai që ishte shumë direkt, se po me një një ndryshim të madh në lojën tënde. Ata devijoj apo të ka ndihmu në lojë? Që kom cekë edhe me një intervist tjetër, kur ka ardhur nuk e kom ditë që ka më bisedu që kësan që është jam e bijen, se nuk e posha unë të arsyshme më folë, sepse veç me bijen e patëm ndërprejnë atë lujën tonë. Jo, Toni, tash, shikus të kam po. Ty të ka ndiku te për shumë. Dashta me dalë që aty. I babit. Ata prish i lojën, ata ndreq i lojën. Unë e besoj që mu më ka ndiku me reflektu, edhe ka zgjohë që kjo reflektim një javë dit, që atë pjesën ku ju më konë një javë dit, nuk ju më konë shumë confused. Mu i me thomë që u konë një farë prishje lojës, po të e menu të isha, okej, nëse unë këmë dollë kesh të familja em, nuk këmë mundë të më prish loja. Do në me aragu sa ma shpejt, që unë e mora atë vendimin, po ku deshta me dollë me herët, nuk u kone arsysh me marë, se unë vetëm me bijen e pa ta pas ndalu këtë pjesën e lojës. Edhe nuk e di pse produksioni pa të morë pak me vonë besoj që ngarkesa e punës e kam bo që me thirë prindit tem pak ma vonë, po për kundurazi nuk me thomë që vishë ma ka prish, po edhe njëtë nuk ma ka ndërriqë. Nësi unë po kesh të publikë, normal që është sen i mirë që unë ka ndohë me thonë prindi, jo me këta se nuk banë, edhe it's okej. A i ki pas me pa tjetër me kryu lidhe brenda asaj shtëpije se të kemi pa në tentativë? Jo. Të vazhdushma, ki pas ndonjë presion nga produksioni ose diçka e tillë? Ki thonë diçka online? Produksioni normal që kam prit për i me këtë pjesë lojës. Më thonë me pas lojë me vajza, më koma player, që janë të bon këtë banurët për afërsisht, ku minu që veç unë e kam këtë pjesë të lojës, normal që strategjia më kone vetë me kjo, edhe normal debatet e në të sene, po pjesa kryesore, dhe më thonë, direkcion jam artistik, këtë lojë më konë player me femra, edhe një match të boxit, këna pas me bon, se unë e kom bo dhe box ma herët, që kompjuter dhe Edin me bon një mesh, e ishë konë shumë interesant dhe besoj edhe flajerat nga për Prishtinë ishin konë dy personazhe një reality show me bon një mesh të boxit. Edhe ajo ka pas më bon, po nuk di si që ndodhi, po. A është më mirë tjetë një reality show apo një reality i diktuar? A mendojnë që duhet pa tjetër me pas skenar brenda këti formati? Unë e besoj duhet me pas direktivë, ku do me qu emisionin ose lojtarët aty,